Në fshatin Mjedë të Vaut të Dejës, një 68 vjeçar u arrestua nga policia pasi tentoi të vriste bashkëshorten e tij. Fillimisht 68 vjeçari Xhabir Hoxha qëlloi me çifte në drejtim të gruas, por pa mundur ta plagosë. Konflikti mes çiftit nuk mbeti me kaq. 68 vjeçari e dhunoi fizikisht bashkëshorten, ndërsa i ka shkaktuar plagë edhe me mjet prerës. Të alarmuar nga britmat e gruas, fqinjët njoftuan policinë, të cilët parandaluan përshkallëzimin e mëtejshëm të sherrit. Shoqja ka qenë një grua e mirë, një nënë e përkushtueshme, një gru zoj që e ka qitë i shoqi, janë rënë. Shumë vazhdimisht. Shamat kanë pas ditë, natë, ditë, natë, me e marrë, me e trash, me e budalle, me e këtë, me e njatë, qa s'ka thënë, qa s'ka thënë. Fëmini ka të mrekullueshëm, i herë janë da, po i kanë popullizu, ka i gruja, ka i gruja, ka i gruja do t'ikun prej dhunës. Ndryshe nga fqinjët, të afërmit e 68 vjeçarit të arrestuar thonë se nuk kanë dijeni që mes çiftit ka pasur konflikte, ndërsa pohojnë se Xhabir Hoxha konsumonte alkool. Për mu janë njerëz të mirë, unë e kam kunat, edhe gruaja shumë e mirë. Nuk e di ma kanë pasur jo se e kam një se u boj kjo punë. Pasha të madhin Zot, aja gjyllë ma punëtore, e ma zoja për shpi, e për kanak, e me pritë me qitë. Me pi ka pi, pak problematik me tjerë nuk ka kenë. Gjena për të dyja palë. Sipas policisë, 68 vjeçari Xhabir Hoxha ka qëlluar me 17 fishek, ndërsa akuzohet për vrasje për shkak të marrëdhënieve familjare e mbetur në tentativë. Policia dyshon se zanafilla e konfliktit mes çiftit ka nisur për motive xhelozie, pasi 68 vjeçari e mbante gruan të mbyllur në shtëpi. E plagosura ndodhet në spitalin rajonal të Shkodrës, jashtë rrezikut për jetën.